Kryeministri Edi Rama ironizoi sërish deklaratat e kreut të demokratëve euroatlantik Lulzim Basha për listat e kandidatëve për deputetë. Video premier Zgjimi i Lulit emërton Rama videomesazhin ku i përgjigjet me ironi Bashës për kandidimin e tij në zgjedhjet e 11 majit, ndërsa në video shfaqet edhe një buf duke fjetur. Kreu i PS-së shprehet se u fut në listë të mbyllur sapo mori vesh që do të kandidonte Basha në Tiranë. O Rame, prap kishe pyet për mu. Në listë hapur jam, o Rame, me koalicionin euroatlantik në Tiranë. E, po prap për gjumë është ti, mër burrë. Po si më pyta unë për ty, kur ti më qove video. Vetë ma qove. O Rame ku je, o Rame ku je, i madh je. E, ti në listë hapur, o. I fort je, bravo, po ishalla po ta beson njeri këtë, atë hall kam unë, se për mu okej. Po sa deputet je, sa deputet do në Tiranë? Apo të gjithë? Ma thuj pak këtë, se me zi po pres. Po ti më Ramë ku je? Ke thonë që do jesh listë hapur. Si ishe? As në Tiranë, as në Shkodër, as në Vlorë, as në Durrës, as në Fier. Ku je fut më Ramë? E thash, më thash. E thash o Lul, po do jem list hapur kur më rreti menja se ti s'kishe për të zgju për këtë vit. Po kur pash që dole ti në fush, thash, mo, ik me vrap, shko futu, myllu aty në list, se erdhi Lul Suferina, ik e drama, se po të merr para, si që të ka marrë, sa herë i ke dalë në atë rrugën e vetë fitoreve të një pas njëshve. E pike pasha zotin. Ke gjithë shtetin në dispozicion, edhe prapë shkon e futesh në listë mbyllur. Apo ke ndonjë frikë? Se frika të bo keq për gjumin. E di ti? E, mër Lul, nuk i kupton dot ti ata që si zë gjumi, jo. Qa të të them unë ty? Ti ke lind me këmish nade, mër vlla. Është i dashuruar gjumi me ty, nuk të ndahet, kurse unë, nuk më do hiq gjumi, jo. Dua Lulin, thot, dua Lulin. E s'mu përgjigje ku i ke shokët. E di atë kongën e unikativit? Ku të kanë met shokët? Ku i ke më Ramë shokët? Jo më jo, jo se s'u përgjigja, thjesht nuk desha të të lëndoj. Për vete je jetim fare, ti ikën të gjithë, madje në fakt ikën ata apo ike ti. Më duket se të nxorën ata nga shtëpia aty në rrugë të madhe, tek pull, po ti aha, buza vesh në vesh, flokët pik, njësoj si kur fitoje me mua. E më thua mua ku i ke shokët. PS-ja shtëpi e madhe Lul, një bie mira ngrihen, prit, prit sa do ngrihen 11 maj. Po euroatlantikëve atyre si do i shkoj puna, thuj. Hajde artist, forca aty me euroatlantikët. Po si the, do ju heq vizat amerikane. Ore, shiko, po kjo aleanca madhështore, ma. Si duket në qafsh? Dhe pas kësaj sërish ka ardhur reagimi i Lulzim Bashës, i cili sërish i drejtohet përmes ritmeve të unikatilit të Ramës duke pyetur ku i ke shokët.